përshëndes nga Top Talk, Fatmir Mediu, deputet i Partisë Republikane, kryetar i kësaj partie dhe ish ministër i mbrojtjes, është me mua në studio për diskutuar së bashku një sër zhvillime. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur, zoti Mediu. Le ta nisim nga zhvillimet politike së pari, por do doja një ndjesi ose përjetim tuajnë për faktin që jeni deputet, ish ministër, vazhdoni aktivitetin politik, përfshiheni edhe në ato që konsiderohen instrumentat posaçëm apo mekanizmat posaçëm në parlamentin e Shqipërisë, dhe ndërkohë jeni duke u përballur me drejtësinë. Si është i bësh të dyja? Të i bëjmë shumë se dy, sipas kësaj që thatë ju. Të bësh jetën parlamentare, politike, të përballesh edhe me drejtësinë, edhe për një ngjarje të rëndë. E para njëherë detyrën time parlamentare kam marrë nëpërmjet votës, dhe do ta ushtroj maksimalisht në përgjegjësinë time përball qytetarëve shqiptar. Në vlerësimin tim, konceptin e drejtësisë, prezumimi i pafajësisë është element thelbësor. Nuk kemi më kohën e gjyqjeve politike apo gjyqjeve të lagjeve që vendosin kush është tratari dhe kush është armiku. Dhe në këtë pikpamje kam vendosur që të bëj punën time në kuvend dhe të jem në çdo seancë në procesin gjyqësor për të çuar të vërtetën deri në fund nëse ka dëshirë nga prokuroria dhe gjykata. Jeni parajgjykim nga opinioni për këtë? Padyshim që ka parajgjykim, do në edhe të qenë politikan jemi parajgjykim, jo më për tonë çështjet. Kishë dhe akuza. Do të thotë është një histori që do të thonë është ngritur qëllimisht dhe vazhdon të luhet për qëllimisht rreth 5 më shumë se sa 15 vjet, do bën 16-17 vjet. Do një histori të hedhur akuzash etj etj, njerëzit pa e ditur se çfarë janë akuzat, sepse do një akuza është përdorim detyre. Akoma njerëzit flasin u vra në gërdec, shpërtheu gërdecin, korrupsion etj në një kohë që akuza është përdorim detyre. Do të sqaroj pak më vonë se për çfarë bëhet fjalë konkretisht, por duhet ndalemi pak tek zhvillimet politike. Zoti Mediu, jeni në mos në të gjitha në një pjesë të madhe të atyre që konsiderohen komisionet posaçme, ose instrumentat posaçëm të parlamentit, apo të veçantë të parlamentit. I tillë është edhe rasti për atë që më njihet si grupi dialogu, që me thëmë drejtë nuk e kemi dhe kaq qartë se çfarë është, se fillimisht u tha që është një nën komision në funksion të komisionit parlamentar të ligjeve, që do të vlej për gjetur konsensusin për ligjet me shumicë të cilësuar, apo edhe për reformat. Pastaj doli që nuk është një nën komision, por është një instrument. Çfarë është saktësisht? Shikoj, komisionet e posaçme janë ngritur shpesh me qëllimin për të arritur, do të thonë, të kaluar rregullin ligjor të funksionimit të komisioneve me shumicë vote, për të arritur një lloj konsensusi paraprak para se të shkojmë komisione ose seancën plenare. Dhe nëse flasim për komisionet e posaçme të reformës zgjedhore, ky ka qenë komision i ndërtuar në atë kohë për të parë një reformë zgjedhore konsensuale, të mbështetur nga OSBE-u Diri. Po të flasim për sa i përket Komisionit të Reformës së Drejtësi, po ashtu edhe ky komision tentonte në fund fundit një dakordsi paraprake politike përpara se të bëheshin ndryshimet kushtetuese. Komisioni që ju thoni i reformave të tjerë synon që çështjet e rëndësisë së veçantë që te kalojnë don si të votimi mazhurancë thjesht të jenë pjesë e një diskutimi më të thellë në grupet parlamentare dhe anëtarë të parlamentit. Komision. Komisionës. Dhe quajmë komision. Komisionës. Sa efektiv mund të jetë një komision apo një mekanizëm i tillë që është në shifër çift, që do të thotë askush nuk është mbi të tjerët në vendimarrje, askush nuk ka veto dhe do duhet të gjendet gjua patjetër mes palëve për të miratuar diçka apo për të çuar diçka të drejtë komisionit ligjeve dhe më pas edhe drejt parlamentit. Dhe rrezikohet në një rast të tillë që të hyjnë prapë pazarat mes? E para njerë, do thënë, ideja që duhet të ketë një dakordësi është në bas të asaj që është bërë për reformën zgjedhore. Apo duhet të ketë dakordësi për ligje që miratohen me shumicë cilësuar. Ligjet me shumicë cilësuar një dhe ligjet kushtetuese dy apo ndryshimet kushtetuese te kalojnë mandatin e një majorance politike, pavarësisht sa numra kanë parlament. Janë kode, janë ndryshime të cilat efektojnë gjithë shoqërinë dhe nuk mund bëhen në mënyrë të njëjtshme politike. Ashtu siç është dhe kodi zgjedhor për zgjedhjet lira të ndershme. Dhe në këtë pikpamje dakordësia do të ishte shumë pozitive, por kjo shpesh përdoret për bllokim, pra për të mos ecur reformë. Dhe nga viti 2013 deri tani ne nuk kemi pasur reformë zgjedhore, çdo ndryshim është bërë në mënyrë të njëanshme, duke bler ose peshkuar vota tek opozita për qëllime dhe interesa të momentit, duke deformuar procesin zgjedhor siç ka qenë të gjitha zgjedhjet në Shqipëri, ku votuesi është intimiduar, kemi pas manipulim zgjedhjeve etj. Dhe në fund fare pushteti ka vazhduar të funksionojë edhe pse ka bërë atë. Damian Gjiknuri tha sot që amnistia është një çështje e kaluar, por duke se dakordësia dhe votat për amnistin janë siguruar tashmë për amnistin penale. Flas, përqendrimi i vëmendjes dhe i punës do duhet të jetë natyrisht tek reforma zgjedhore. Mandati i komisionit posaçëm u mbyll, nuk u shtyn më tej, u konsiderua madje e dështuar dhe tani i takon këtij instrumenti ose komisionit të ri
siç është grupi i dialogut, për të marrë vendime dhe për gjetur dakordësitë. E para, a siguron gjithëpërfshirje? Po të kemi parasysh që pjesa e PD-së zyrtare thotë jo, nuk e marrim atë karige. Dhe po të kemi parasysh që partitë e tjera nuk është se janë prezente aty. E dyta, ky komision, deri ku mund të shkoj në ka të drejtë të bëjë dëgjesa, të marrë kërkesat e partive qoftë jashtë parlamentare, të grupeve të interesit, siç e bën të një komision i posaçëm, bipartizan, si ai i reformës zgjedhore. Do të pyetja juaj është, a do jetë kaq transparent ky komision sa ishte? Transparent funksional. Sa ishte online transparent, domethënë komisioni reformës. Transparent, ai prandaj të shfoqë sigurisht. Okej. Atëherë, është çështje vullneti politik. Unë nuk kam asnjë lloj më dyshje që çka ndodhur me reformën zgjedhore nuk është bërë pa dashje. Dhe ka vullnet politik? Është bërë me dashje. Do në shpesh, shprejmë vullnet politik, por nuk e realizojmë këtë vullnet politik. Ajo që është rëndësishme për mua si opozit, nuk është se çfarë thot Damian Gjiknuri, është se çfarë thot opozita. Dhe kur them opozita, përfshin dhe opozitën parlamentare, pa përjashtim, por dhe pjesë tjera të opozitës, edhe subjekte të reja, të cilët kanë prur propozime konkrete. Pra, në përmjet këtyre proceseve, opozita ka detyrën për ndërtuar një marrëdhënie me qytetarët, dhe jo të presi se çfarë do t'i ofrojë ose do t'i japë si mbështetje, do thonë Majoranca apo Edi Rama. Dhe mendoj që kjo qasje ka qenë gabim gjatë gjithë kësaj kohe. Pra, është e domosdoshme dhe këtë kam thënë në grupin parlamentar, që grupi negociator, për çdo çështje që trajton, duhet së pari të ketë një marrëdhënie me grupin parlamentar, dhe pastaj një marrëdhënie me partitë politike, qoftë ato që janë konfederatës opozitare dhe te i konfederatës opozitare. Po të shikosh çështjet për reformën zgjedhore, nuk ka dallime thelbësore në partitë politike opozitare, por kanë dallime individuale, pra kush është kush. Dhe unë mendoj që ne mund të kemi... Si individuale në shkurtim? Pra, më pëlqen Fatmiri, më pëlqen Fatmiri, më pëlqen Oerti, më pëlqen Ekeledi, dhe kjo është e imja, kjo është e jotja, gjë që është do të nonsens dhe i shërben pikrisht mungesës realizimit të një konsensu edhe me të bëri lojën partia socialiste. Pra ndaj, unë mendoj që shumë e rëndësishme të ecim në dy nivele. E para njerë, kjo komision duhet këtë një diskutim nivel teknik ose pjesë opozitës dhe duhet këtë një diskutim nivel politik. Nivel teknik, ne mund të arrim që të kemi një qëndrim përbashkët për të përcjellë si një vendimarje të gjithë opozitës pa përjashtim si qëndrim politik të opozitës përballë Partisë Socialiste. Zoti Mediu, deri tani sa herë kanë folur eksponentë Majorancës, flasin në kuadër të reformës zgjedhore për plotësimin e rekomandimeve të OSB Odirit. Pra e lënë deri këtu. Ndërkohë, deri ku besohet se do të shkojë, çfarë do të synohet, partitë e tjera politike synojnë deri ndryshimin e sistemit, dikush nga partitë politike, ndoshta jo zyrtarisht, por më së shumti individ, protagonist brenda partive politike, kërkojnë atë që konsiderohet tashmë si zhbërja e paktit të 2008-s. Fillit të 2008-s. Shqyrë që kanë ndryshuar mendje. Jo, këto janë vetëm zëra, çështja është sa do ta çoni brenda partive. Shqyrë që kanë, se ne kemi qenë një grup shumë i vogël në atë kohë që nuk kemi votuar ndryshimet kushtetuese. Dhe mbaj mend që Viles Top Channel, ka qenë Zoti Balla në atë kohë, do unë kam qenë në Rumani si ministër mbrojtje, kemi zhvilluar një debat dhe me analistë që thoshin pretendimet e mediut për të mos votuar këtë ndryshimet kushtetuese janë absurde, se reforma zgjedhore ishte mrekullueshme në atë kohë. Dhe unë mendoj që kjo reformë zgjedhore e ka nxjerr parlamentin nga binarët kushtetues dhe gjithë sistemin ton kushtetues. Ne nuk kemi më një republikë parlamentare, kemi përfunduar në një republikë ekzekutive ose kryeministrore. Dhe prandaj ne duhet ta shikojmë realitetin ashtu siç është, sepse funksionimi i parlamentit është shumë i rëndësishëm për qytetarët. Pra duhet ta sjellim një herë në funksionin e vetë kushtetues. Funksioni i vetë kushtetues parlamenti e fiton kur qytetarët votojnë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë dhe kryetarët e partive. Do ta kërkoni brenda grupit të dialogut? Padyshim. Dhe kam përcjellë drejt. Dhe keni folur me kolegët, mund të ketë mbështetje? Kam diskutuar me kolegët, nuk kemi diskutuar në mënyrë konkrete, por unë kam përcjellë këtë draft që një vit e gjysmë përpara Komisionit Reformës Zgjedhore. Përveç asaj, mendoj që është një shtrëmbrim shumë i madh që është bërë në zgjedhjet e 2021-shit me reformën e 2020-s, do në heqja e drejtës koalicione parazgjedhore. Kjo është, them një aritmetike hapur e qëllimshme e Partisë Socialiste për të mundësuar mandate në favorin e vetë, ku rreth mbi 150.000 votat opozitës nuk kthehen mandate. Dhe prandaj shumë e rëndësishme që të lejohen koalicionet për interes pluralizmit politik dhe për interes të rigjenerimit klasë politike dhe sidomos të futjes në lojt partive të reja politike. Dhe për të vajtur pasaj tek ajo që është pashtu shumë e rëndësishme, që është elementi tretë, votimi, por jo vetëm votimi, edhe kandidimi dhe pjesëmarrja në politikë e diasporës. Me një sistem proporcional, qoftë kombëtar, qoftë me pak rajone, me listat hapura, i jep mundësi diasporës të konkurojë, të fitojë, të jetë prezente në parlament. Dhe shumë më shumë se sa pjesa e votuesve që janë në Shqipëri. Dhe ajo që është e fundit, do të më falë, ju ta shtoj, jo e fundit, po e para fundit nga radha, është
çështja e votimit elektronik dhe identifikimit elektronik. Por ka dhe një tjetër që po e shtoj këtu dhe kam thënë, është dënimi, procedimi penal, jo i atyre që japin parat kur blien votat, jo i atyre që kushtrojnë dhun kur blien votat, por i partive politike dhe i kandidatve të cilët përdorin këto instrumenta, sepse një pushtet i vjedhur nuk mund të qeverisë Shqipërinë. Pra, po thoni që edhe qoftë pa faktuar, sa kohë shkon në favor të një partie, ajo parti duhet në shkohet. Jo, ajo faktimi bëhet nëpërmjet procesit penal. Po kur ti arrin dhe përcakton që një komisioner apo një mbështetës, një simpatizant, një subjekti ka bërë një veprim penal në zgjedhje, kjo duhet të ndëshkojë subjektin, jo vetëm atë individ. Që të shfrytëzojmë minuta, duhet kaloj tek ajo që mund ta konsiderojmë pjesa e dytë e kësaj bisede, pavarësisht se e cekëm pak në nisje. Së pari, jeni në një proces gjyqësor në gjykatën e posaçme për çështjen Gërdeci. Një nga ngjarjet e kemi thënë shumë herë më të rënda të ndodhura në vendin tonë në Shqipëri me 26 viktima dhe të tjerë të plagosur, pa dyshim një nga ngjarjet që godet shumë në opinion, dhe që shnohet si e tillë, shumë e rëndë, shumë e fortë. Zoti Mediu, procesi që po kryhet aktualisht në gjykimin tuaj, është proces më i rregullt dhe më i plotë se sa i pari, apo po thuen dhe po dyshmojnë po të njëjtat gjëra? Pra ku qëndron diferenca? Atëre, e rëndësishme është që për opinion publik, me qënë se thoni që është ngarkes, do dhënë të kuptohen disa gjëra. Jo, më thoni të se do të pjusë për detajet. Qëndrimin tim si ministrë mbrojtje kam marë, kam dhe ndoreqen, për shkakt saj tragedie. Dhe kam bërë publik qëndrimin tim edhe në raport me drejtësirë. Nga nga tjetër, mendoj që drejtësia ka zhvilluar një proces gjyqësor. Dhe munges e proces gjyqësor ka shime nuk lidhe me mua, po lidhe me mos veprim në prokurorisë. Zhvillimin proces gjyqësor tanishëm ka një cënim të rënd të kodit penal dhe të kodit procedurës penale. Sepse siguria juridike në një shtetë është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Zhvillimi i procesit gjyqësor në kundërshtim me parashkrimin apo me çështjet gjyqësore, mendoj që është një cënim i drejtës, domethënë, të sigurisë juridike dhe drejtës çdo individi kur mund të cënohet kujdo, pastaj sipas intereseve politike. Po ta marr pastaj në thelb analizën tuaj të zhvillimit procesit gjyqësor, të dyja palët e prokuroria edhe pala mbrojtëse duhet prezantonte dëshmitarët e vet. Prokuroria prezantoi dëshmitarët e vet, pa argumentuar se që sillin proces këta dëshmitar, dhe ne jemi në fazën e fundit të pyetjes dëshmitarëve të prokurorisë. Dhe nga ana tjetër, gjyqet me numrin më të madh të dëshmitarëve, më duket duhet. Dhe nga ana tjetër, po dhe nga ana tjetër, don, dhe nga ana tjetër ne kërkuam dëshmitarët që kanë punuar me Ministrinë e Mbrojtjes, kanë 100 orë me rrethanat, por kërkuam edhe ato autoritete të cilat na kanë mësuar si bëhet Ministri i Mbrojtjes, vendantari NATO-s, kush është roli i ministrit, i shtabit, i komandave, si bëhet demontimi, kush janë rregulloret etj., si zhvillohen këto procese. Për fatin e keq, kjo nuk u pranua nga gjykata, me një arsyetim të cilin unë e konsideroj jo të drejtë, sepse thua që nuk janë relevant, duhet të dëgjosh një herë mendimet e tyre për të përcaktuar janë relevant apo jo. Ka dhe një element tretë në proces tani, që ka të bëjë me pyetjen karshi kompanisë amerikane. Sakt. Duhet ta dini ju, edhe gjithë opinioni publik, që Ministri i Mbrojtjes dhe Ministria e Mbrojtjes ka firmosur kontratë vetëm me kompaninë SAK, jo me kompani tjetër. Dhe kjo ishte një kompani amerikane. Në qoftë se ka shkelje të ligjit nga kompania amerikane, ka veprime të paligjshme, mendoj që ata janë përgjegjshëm ligjërisht, janë përgjegjshëm ligjërisht, njësoj si çdo qytetar në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht nga origjina që kanë. Dhe ne kemi debate për këtë çështje, se kemi kërkuar që të ketë një pyetje tyre në mënyrë interaktive. Pra në përmjet asaj që ka ofruar dhe Departamenti i Drejtësisë, që është në përmjet, si temon, telekonferences. Gjë që do të nuk është pranuar, nuk e kuptoj arsyen nga prokuroria. E kuptoj. Se çdo të blenë. Zotë me dio, ju akuzoni për shpërdorim dhe tyre, madje në mënyrë të dyfisht për shpërdorim dhe tyre, sepse keni dhe kanë akuzuar se jam dhe ushtarak. Si, dini gjë që kam qenë ushtarak në njerën? Nuk e di. E pra, ka thënë prokuroria që unë akuzohem për shpërdorim dhe tyre ushtarake. Ose me bashkëpunim me ushtarakën. Si Ministri i Mbrojtjes? Si Ministri i Mbrojtjes, do të konsiderojmë që kanë bashkëpunim me ushtarakët, kam shkelur kodin ushtarak. Kodi ushtarak vepron për ushtarakët, nuk vepron për Ministrin e Mbrojtjes. Megjithatë, kjo është një histori tjetër, s'po hyn detaje. Jo, ndonjëherë këto janë pikante për të kuptuar pak më shumë se më pikante, më pikante për të kuptuar, Juli, është që për 16 vjet unë nuk jam pyetur ndonjëherë nga prokuroria. Për 16 vjetë. Dhe donin të pyesin seancën e kaluar për të vazhduar statistikën e radhës. Dhe unë e kam thënë që po, do pyetem, por do të pyetem në fund, kur të kenë ezauruar gjithë dëshmitarë dhe gjithë dokumentat, sepse besoj që kjo i blen më shumë procesit. Okej.
dy akuza për dy urdhra të dhënë për demontimin e municioneve të tepërta. Ishte hera e parë që ndoste që një ministër mbrojtje i jepte urdhra për demontimin e municioneve të tepërta, e para dhe e dyta ishte tagër i ministrit mbrojtjes për t'i dhënë këto urdhra, apo ishin instanca tjera që duhet i jepnin? Atëherë, ministri i mbrojtjes përgjigjet përballë Kuvendit të Shqipërisë edhe përballë qeverisë për ushtrimin e funksioneve të tij, edhe presidentit për lidhjen politike dhon që ka kushtetuese. Pra çdo nën kushtetute, çdo ligj parlamenti, çdo vendim qeverie obligon ministrin për nxjerr urdhra. Ka disa vendime për demontimin e municioneve që janë kryer kohën parë se unë vija ministri i mbrojtjes, ku në qeverinë Nano në vitin 2002 kanë dalë rreth 100 më shumë se 100.000 ton municione të tepërta. Detyrimet ndërkombëtare, por edhe me vendimet e ligj qeverie, ishte që brenda 2010-s duhej patjetër të demontoheshin gjithë municionet e tepërta, duke konsideruar rrezik për sigurinë e vendit dhe mbështetjes së kaq. Në detyrimet tona të NATO-s, por në detyrimet tona ligjore. Dhe para me, ministri që ka qenë dhe ministra që kanë qenë kanë bërë demontime, ka urdhër ministri, i cili shoqërohet si një urdhër politik me urdhër operacional nga shtabi i përgjithshëm dhe me urdhër zbatues nga komandat. Unë kam vepruar në bazë një vendimi Këshillit të Ministrave në këtë rast, që është një akt normativ ku përcaktohen detyrat e ministrit që janë dy. Një detyrë e ministrit është ngritja e komisionit të çmimeve dhe një tjetër është ngritja e komisionit kategorizimit, njëri civil ushtarak dhe tjetri ushtarak, me autoritet për të vendosur në mënyrë qartë pa ndikim në këtë çështje. Nga ana tjetër, sipas ligjit dhe sipas akteve juridike të Ministrisë së Mbrojtjes, i vetmi autoritet që ka të drejtë që këtë mall të tepërt ta nxjerrë për demontim, për t'ia dhënë MEKO-s, është Ministri i Mbrojtjes. Dhe ne kemi dhënë MEKO-s, MEKO ka lidhur kontratën me kompaninë. Pra ministri ka urdhëruar që të shkojë tek MEKO municionit, MEKO atë lidhë kontratën me kompaninë dhe po ashtu kjo kontratë do të jetë bazuar në vlerësimin e komisionit kategorizimit që është tërësisht ushtarak dhe në vlerësimin e komisionit të çmimeve. Po përcaktimi i vendit? Për urdhë i parë që thoni ju, është një urdhë i cili është realizuar me sukses dhe shteti nuk ka paguar asnjë qindark, por ka fituar 1.6 milion euro. Urdhri i dytë është një urdhër i cili është përgatitur nga specialistë armati municionit, shefi armati municionit, drejtori logjistikës, struktura e shtabit të përgjithshëm, shefi i shtabit të përgjithshëm, drejtori juridik dhe ka ardhur tek ministri. Akuza është që ministri ka rritur kalibrat. Nuk di ndonjë. Nuk shumtin keni se... rritur kalibrat. Nga kalibrat të vegjel, kalibrat të mëdhenj. Unë nuk di që kalibrat e municioneve. Unë nuk di që ndonjë ministër mbrojtje duhet të ketë kualifikim për ditur se ç'është kalibri i madh dhe kalibri i vogël. Paktën, po kush do ta përcaktonte këtë? Ka një komision kategorizimi, ju thashë, është tërësisht ushtarak. Që e ka bërë për të përcaktimin e firmosur? Po jo, nuk kam thjesht firmosur, kam vlerësuar vendimin e ekspertit. Kam vlerësuar mendimin e strukturës. Shiko, shefi i shtabit përgjithshëm është këshilltari më i lartë i ministrit dhe i presidentit dhe i kryeministrit. Pse ndodh kjo? Sepse ekspertiza ushtarake, sidomos në mbrojtje, nuk vjen nga ministri, vjen nga struktura ushtarake, e cila është një strukturë e veçantë. Por ka edhe një gjë tjetër. Nëse ministri është çmendur, atëherë shefi i shtabit, duke qenë këshilltari i presidentit dhe i kryeministrit, do të shkojë dhe të ndërtojë marrëdhënie me ta për të ndalur marrinë e ministrit. Ashtu siç ka drejtë thotë komandanti për mos zbatuar se janë këshilltarët e tij. Pra, gjithë këshillimin ministri e merr nga strukturat civile ushtarake, në aspektin ushtarak e merr nga strukturat ushtarake. Dhe nuk ka ekspertizë më të lartë se shefi i shtabit në një ministri mbrojtje, të asnjë vendi. Shefi i shtabit është, do të thënë, ai i cili është firmëtari i fundit i ekspertizës ushtarake dhe kjo është e padiskutueshme kur shefi i shtabit nënshkruan diçka në përgjegjësinë e vet. Dhe ministri nuk mundet përveç se të vlerësoj ndershmërinë dhe përgjegjësinë ushtarake. Sepse kemi pak minuta dhe dua ti shfrytëzoj. Ju tha që urdhra për demontim janë dhënë gjithmonë, ne e dim, s'ka nevojë të pyesë, demontimet municioneve kanë vazhduar, janë bërë edhe pas asaj që ndodhi në Gërdes. Pse lidhet ky që konsiderohet shpërdorim detyre ndaj jush me shpërthimin e Gërdecit? Atëherë, meqenëse ju përmendët Gërdecin, Gërdeci është përdorur në vitin 2003-2004 për demontimin e tankeve dhe të gjithë armatimeve që ka pas tanket dhe armatimi artilerisë. Nga e njëjta kompani e drejtuar, jo nga e njëjta kompani amerikane, por me nënën e tyre. Gërdecit si vend, kush e ka bërë? Sipas dëshmive në gjykat, jo sipas hipotezave të mia, dhe sipas vendimeve të gjykatave don procesin e parë gjyqësor, përcaktimi është bërë në dakordsi ndërmjet kompanisë MEKO, kompanisë amerikane SAK dhe në dijenin e plot të ushtarakëve, të cilët kanë certifikuar Gërdecin. Po ju, si ministri? Ministri nuk di se ku është Gërdeci. Unë ditën ku është Gërdeci kam marr ditën kur ka shpërtyr Gërdeci. Po si ka mundsi? Po si mund të ketë mundësi, ka 4.000 repartet forcat armatosa, duhet dimi nëse ku janë 4.000 repartet.
Do të në ato, asë një civili Ministrisë Mbrojtjes nuk e di, asë ministri, asë një civili Ministrisë Mbrojtjes nuk mund t'y në reparte ushtarake. Nuk mund t'y në reparte ushtarake, pale ushtarake. Ambient i sigurisë duhet t'ishte një ambient i sigurisë lartë, duhet t'kishte masat veçanta, si lidhët ministri. Atere, vendimi këshillit ministrave thot që duhet bërë reparte të forcat armatosura në nënvëzhgimin e rep të sigurisë që nga transporti dhe montimi nga forcat armatosura. Çështja e elementeve të sigurisë për sasinë e municioneve, distancat nga qendrat e banuara, sasitë eksplozive etj. Etj. Janë të përcaktuar në rregulloret e forcave të armatosura, në rregulloret e armatimit municionit. Jo që s'ka të bëjë, jo nuk lidhet drejt për drejt, s'ka të bëjë me ministrin, jo ti lidhet drejt për drejt. As në mënyrë tërthort nuk lidhet me ministrin, sepse ministri është civil. Kontrolli civil mbi forcat armatosura nën kupton që forcat armatosura kanë detyrën dhe punën e tyre, kurse ministri ka punën e vet. Pra një urdhër politik apo një direktivë e qeverisë kthehet në një urdhër operacional dhe pastaj në urdhër zbatueshëm gjitha nivelet e forcave të armatosura. Zoti Mediu, çfarë prisni nga ky proces gjyqësor? Është procesi që do të zbardh përfundimisht Gërdecin? Mund të konsiderohet ende është i pazbardhur për ju Gërdecin? Shiko, janë të gjitha diskutime dhe hipotezat e hedhura, do thënë, qofse Gërdeci është gjuhetisht trigger se duhet dënohen ca njerëz, do thënë, ata mund ta quajnë të zbardhur kështu, do thënë për nxjerr. Besoj se familjarët e viktimave duan këtë. Familjarët e viktimave të shkojnë në des drejtësisë, të pse ka ndodhur Gërdeci. Do thënë, për disa njerëz thonë që ka ndodhur Gërdeci se tha ministri bëri urdhë ministri. Mendoni ju që ndodhi Gërdeci se bëri urdhë ministri? Nuk besoj që është logjike të mendosh se ka bërë një urdhër ministri pa ndodhi Gërdeci, se nën ministrin ishin 20 shkallë tjera ushtarake që bënin zbatimin e urdhrit apo jo. A ishte, do të thonë, Gërdeci një moment aksidenti? Kjo është një çështje që duhet ta verifikojnë ata që merren me hetimin. Ka qenë një strukturë amerikane që ka bërë hetimin atko, ka sjellë 5 hipoteza, nga ato nga prokuroria është përqafuar një hipotezë e cila është vendosur në pikpyetje edhe gjatë procesit gjyqësor. Në mbledhje si Këshilli i Sigurisë Kombëtare, ka pasur hipoteza që nxirin jashtë aksidentit? Ka pas hipoteza nga më ndryshme dhe jashtë aksidentit, edhe aksidentet të formave tjera, jo vetëm thjesht nga saldimi i karroce. Ka pasur dhe hipoteza, domthon, të cilat janë hedhur dhe mbledhje Këshilli i Sigurisë Kombëtare që duhet bëhen transparente për shkak të nevojës së transparencës dhe të llojit incidenti shkaktuar edhe të ndovir, konflikt biznesi të shkaktuar me dashje, Shqipëria po hynte në NATO, NATO-a nuk ishte një gjë e mirë për të gjithë, padyshim dhe brenda. Çfarë besoni zotë Mediu? Unë nuk besoj asnjë gjë, por duhet ju them atë që kam thënë. Do unë kam qenë në NATO, në drejtorinë e sigurisë NATO-s, që merret me inteligjencën e NATO-s dhe ka pasur një paralelmërim, kam qenë bashkë me shefin e shërbimit informativ të ushtrisë, ku më është thënë që duhet keni kujdes nga ndonjë ngjarje e zakonshme para marrjes së ftesës për antarësim. Gjë që është përsëritur pasaj dhe drejtori i shërbimit informativ të ushtrisë, domethënë në darkën që ka pasur me nën drejtoreshën, dhe drejtori i shërbimit informativ të ushtrisë me kërkesën time ja ka çuar këtë informacion shërbimi informativ kombëtar, ja ka çuar presidentin e Republikës, kryeministrit edhe shefit shtabit përgjithshëm. Dhe nuk ka pasur ndonjë feedback nga kjo. Po ashtu ka pasur dhe qëndrime që është hedhur nga shërbimi informativ kombëtar për prezencë ngërtëc të njerëzve të cilët mund krijojnë pikpyetje, do thënë për vizitën e tyre ngërtëc apo marrëdhënien që kishin me këtë proces apo edhe me mundësinë e shpërndarjes. Dhe brenda këtij procesi e shihni këtë thellim deri tani? Nuk shoh asnjë lloj thellimi, biles nuk shoh dëshirë për të thelluar. E para një herë këtë thellim duhet ta kishte bërë shteti vet. Sipas logjikës NATO-s dhe forcat armatosura, lesson learned është shumë e rëndësishme që të mos ndodhë prapë. Pra një analizë duhet ishte bërë nga forcat armatosura me eksperimente të gjitha, pse ndodhi si ndodhi për të eliminuar ndodhi të tjera të ngjashme. Nga ana tjetër ishte Mediu, do duhet kishte njerëz të tjerë nën akuzë, të cilët nuk janë prekur deri tani? Për këtë çështje? Unë nuk jam prokuror që di të them se kush duhet të jetë apostuar. Në dijenin tuaj që në gjyqin e Gërdecit, në gjyqin e Gërdecit kanë qenë rreth 29 akuzuar. Nuremberku ka pasur duket 16-17 të akuzuar. Do të thonë, nuk është se ka pa akuz, nuk është se është pa dënuar, është do një proces i cili është kryer. Do dhe kjo është pastaj gjyetia e radhës që po bëhet. Po në rangjet politika? Do duhet kishte nën akuz persona në rangjet politika? Ndoshta mbi ju? Në qofse edhe njëherë, në qofse do të ju çmoni që politika me qëndrimin e saj ka shkaktuar tragjedin, atëherë mund të arsyetoni në këtë lloj mënyre. Ajo që duat ju them, unë është e qartë që çdo lloj transporti municioni, lëvizje municioni në territorin e Republikës së Shqipërisë vjen ndërjeni nga presidenti i Republikës, kryeministri, ministri edhe kështu me radhë. Pra gjithë çdo gjë që ndodhte është në dijenin e plot të shtetit. Pavarësisht sa të involvuar apo të pa involvuar kanë qenë në procesin. Ashtu siç nuk ka qenë ministri, absolutisht nuk mund të ishte edhe kryeministri dinte se ç'po bëi në mënyrë praktike, apo të ishte apo edhe presidenti dinte se ç'po bëi në mënyrë praktike. Nëse merret një vendim kundër jush, zoti Mediu, deri ku do ta çoni çështjen? Po ju po flisim për të vërtetën apo jo?
Edhe unë shpresoj që do të gjykata të ketë dëshirë për të zbardhur të vërtetën. Dhe ai që është ai që është më i interesuar në këtë rast për të vërtetën jam unë. Ne caktojmë ne kush është vërteta. Pikrisht pra, të po them. Jo, jo, dëshira ishte që ta aty është për të vërtetën apo për të bërë drejtësi. Dhe unë nuk e di pse thuhet që nuk është bërë drejtësi, megjithatë kjo është një çështje subjektive gjykimi. Çështja është që unë do të shkoj të vërtetës dhe drejtës deri në fund, sa të kem takat, sa të kem fuqi. Jetën time nuk ma ka në dorë asnjë përveç Zotit. Faleminderit. Kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit edhe për bisedën. Isha me Zotin Fatmir Mediu dhe bashkë takohemi nesër. Mirupafshim.